Të nderuar shikues, përshëndetje, po ndiqni edicionin e lajmeve të orës 8 në Televizionin Publik të Kosovës. Kryeparlamentari Kadri Veseli pas takimit me ambasadorin amerikan Philip Kosnet ka thënë se taksa duhet të pezullohet për 120 ditë. Kryeministri Ramush Haradinaj u është drejtuar me një letër ambasadorëve të Kuintit duke i njoftuar për kushtet të cilat duhet të plotësohen në mënyrë që qeveria ta pezullojë taksën 100% ndaj Serbisë. Haradinaj kërkon mbajtjen e një konferencë ndërkombëtare me qëllim arritjen e marrëveshjes gjithëpërfshirëse ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kryeparlamentari Kadri Veseli pas takimit me ambasadorin amerikan në Kosovë Philip Kosnet ka shkruar në rrjetin social Facebook se taksat doganore nuk duhet të hiqet, por ajo duhet të pezullohet për 120 ditë dhe gjatë kësaj periudhe duhet të vijë në fuqi disa kushte konkrete për pezullimin e saj. Veseli beson se ky është vendim i arsyeshëm që e ruan dinjitetin e vendit, afirmon legitimitetin e vendimit për taksën 100%, por edhe balancon interesin shumë strategjik të Kosovës, duke e ruajtur dhe intensifikuar raportet me partnerët tanë kryesor SBA-n dhe BE-n. Mëtej, kryeparlamentari ka shkruar se Kosovës nuk i duhet kursi konfrontimit me SBA-n e as me BE-n. Po sot, kryeministri Ramush Haradinaj u është drejtuar me një letër ambasadorëve të Kuintit duke i njoftuar për kushtet të cilat duhet të plotësohen në mënyrë që qeveria të pezullojë taksën 100% ndaj Serbisë. Haradinaj kërkon nga SBA-ja dhe BE-ja që të nisin dhe të mbështesin një konferencë ndërkombëtare me qëllim të arritjes së një marrëveshje gjithëpërfshirëse dhe ligjërisht të detyrueshme ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, që do të shpjernë njohjen e ndërsjellët dhe antarësimin e Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Haradinaj kërkon garanci ndërkombëtare se nuk do të ketë çfarëdo vendosje të kufive ekzistues të Kosovës ose ndarje ose shkëmbime territoriale të çfarëdo natyre. Kryeministri Haradinaj po ashtu kërkon që konferenca të fillojë sa më parë që është e mundur dhe të përfundojë brenda 14 ditëve. Sipas kreut të qeverisë, tarifa do të rivendosej në një datë të mëvonshme nëse nuk do të arrijë të zbatohet marrëveshja gjithëpërfshirëse e detyrueshme e arritur në konferencë. Sot duke filluar nga ora 10 deri në orën 11, Shërbimi Civil i Kosovës do të mbajë grevë një orëshe. Kështu ka njoftuar Sindikata e Shërbimit Civil të Kosovës, e cila u ka bërthirrje institucioneve që të reflektojnë mbi kërkesat e shërbimit civil, kurse në rast se nuk ka reflektim institucional, nuk përjashtohet as mundësia për grevë të përgjithshme. Greva një orëshe për sot ka paralajmëruar edhe Sindikata e Pavarur e Pylltarisë, Bujqësisë, Industrisë së Drunit, Mjedisit dhe Gjuetisë së Kosovës. Punëtorët e Radio Televizionit të Kosovës kanë protestuar para kuvendit duke kundërshtuar përfshirjen e RTK-s si ndërmarrje shoqërore në projekt ligjin për pagat. Komisioni për Administratë Publike, Qeverisje Lokale dhe Media ka përfshirë RTK-n në ligjin për pagat duke i krahasuar gazetarët me shërbyesit civil. Sipas sindikatës së punëtorëve të RTK-s, kjo është e kundërligjshme sepse transmetuesi publik ka ligjin e tij. Përpjekja për të përfshirë transmetuesin publik në ligjin e pagave nga Komisioni Parlamentar për Administratë Publike, Qeverisje Lokale dhe Media ka nxjerrë në protest punëtorët e RTK-s. Ata protestuan para kuvendit të Kosovës duke kërkuar heqjen e RTK-s nga ligji i pagave, i cili i krahason gazetarët me shërbyesit civil. Kryetari i Sindikatës së Punëtorëve të RTK-s, Gazim Bimbashi, numeroi disa arsye se pse kjo përfshirje është e kundërligjshme. Transmetuesi publik dhe është institucion publik i pavarur, me rëndësi të posaçme nacionale dhe kulturore, dhe i themeluar me ligj special në mënyrën dhe finansimin dhe organizimin e brendshëm, është i rregulluar me ligj të posaçëm. Veç tjerash, kjo sindikat kërkoi nga partitë politike që edhe njëherë të miratojnë ligjin e ri të RTK-s, i cili siguron pavarësi financiare, pronën dhe të gjitha çështjet që lidhen me transmetuesin publik. Lëni pazaret politike, ndihmojnë transmetuesin publik. Thirrje drejt për drejt kuvendit Kosovës, i cili është themelues dhe duhet ta zgjidhë çështjen e RTK-s sa më parë. Ndërkaq, Sindikata e RTK-s ka paralajmëruar se nëse nuk përmbushen kërkesat e tyre legjitime, do të dalin në protestë me datë 31 janar, ku me që rast do të merren edhe hapat e tjerë radikal. Në anën tjetër, edhe Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Kosovës ka përkrahur kërkesat e RTK-s, duke kërkuar po ashtu që RTK të mos shndrohet në televizion shtetëror. BSPK kërkon nga komisioni që të heqë RTK nga ligji për pagat, sepse nuk ka bazë ligjore për këtë veprim. Madje sipas BSPK-s, ky komision parlamentar ka bërë shkelje ligjore ku e ka përfshirë RTK-n në ligjin e pagave.
Edhe BSPK kërkon nga kuvendi miratimin e ligjit për RTK-n. Punëtorët e RTK-s nuk janë të brengosur se ligji për pagat mund të ndikojë drejt për drejt në aspektin financiar, por ata janë të shqetësuar më shumë me qëndrimin e ligjvënësve për t'ia ndërruar kahun transmetuesit publik duke shndruar në atë shtetëror. Ndjekim deklaratat e dhëna nga kryeredaktorët e 3 kanaleve të RTK-s. Që sot do të diskutonim për ligjin e ri të RTK-s, për pritjet premtuese në fakt që i krijon ligji i RTK-s, për një situatë më qëndrueshme financiare, për një objekt më të dinjitetshëm ku do të mund të bënim programe të mira, ku do të mund të prodhonim edhe më shumë emisione edukative në interes publikut e tjera, sot diskutojmë çështjen më elementare rreth ekzistencës së mediumit. Këta kanë shtruar pyetje, ne nuk e kemi bërë pyetje. Me përfshirjen e këtij amandamenti, këta kanë ngritë këtë pikpyetje. A do të më ekzistu në fakt transmetuesi publik ajo? Para mendojeni këtë situatë, këtë lloj animoziteti. Futja në një kategori të gazetarëve të RTK-s me shërbys civil është një goditje shtesë që cenon rand faktikisht funksionimin e Radio Televizionit të Kosovës, që cenon rand funksionimin e RTK-s në misionin që ka. Sigurisht që kësaj thirrje normalisht do t'i bashkohen në gjithë ata të cilët mendojnë për një televizion më të mirë, për një shoqëri më të mirë, për më shumë demokraci në këtë vend. Të gjithë punëtorët janë dakord me kërkesën e sindikatës. Ajo çka është me rëndësi, RTK është institucion i pavarur dhe nuk mund ta ketërsosh në institucion shtetëror. Ne jemi institucioni i interesit të qytetarëve, nuk jemi ndërmarrje publike. Ajo që mund të ndodhë, siç e ka paraqë Komisioni për Media, sipas mendimit tim dhe kolegëve të mi, do ta dëmtoj pavarësinë editoriale dhe do të dëmton të gjithë ekzistencën e gjithë të punësuarve. E nga sot të gjitha universitetet publike në Kosovë do të futen në grevë të përgjithshme si dhe paralajmërohen protesta. Ky vendim u bë publik në orët e mbrëmjes të së hënës përmes një konferencë të rektorëve. Ata po ashtu kërkojnë shkarkimin e ministrit të arsimit Shoqëri Bytyqi, shkarkimin e Këshillit Shtetëror të Cilësisë dhe shfuqizimin e vendimit për tërheqjen e programeve të akredituara. Fadil Millaku, rektori i Universitetit Haxhi Zeka, në Pej bëri të ditur se do të ndërpriten të gjitha kontaktet me ministrin aktual të arsimit dhe kërkoi takim urgjent me krerët e institucioneve përgjigje të kësaj situate. Greva në arsim ka hyrë në javën e tretë. Kryetari i Zbashkut, Rahman Jashare, ka ripërsëritur se greva do të vazhdojë dhe se ata nuk tërhiqen nga kërkesat e tyre. Mësimdhënësit po kërkojnë rritje të koeficientit për 30%. Jashara i Zbashku me Këshillin Qendror, grevist do t'i vizitojnë grevistët në komunën e Ferizajt, bëhet e ditur përmes një komunikate për media. Komisioni për Administratë Publike, Qeverisje Lokale dhe Media ka hartuar draftligjin final për pagat ku shihet një ngritje e lehtë pagash në nivelin e arsimit. Për detaje ndjekim kronikën. RTK ka arritur të sigurojë edhe draftligjin final për pagat. I njëjti pritet të votohet nesër në mbledhjen e Komisionit për Administratë, Qeverisje Lokale dhe Media. Sipas këtij draftligji, mësimdhënësit e shkollave të mesme do të kenë koeficientin 2.5 apo 597 euro. Mësimdhënës në shkollë speciale 2.5 apo 597 euro. Mësimdhënësit në shkollë të mesme e ulët nga mosha 6 deri në 9 vjeçare 2.35 apo 561.65 euro. Mësimdhënës në shkollë të mesme e ulët nga mosha 1 deri në 5 vjeç 2.2 apo 525.80 euro. Mësimdhënës në institucionet parashkollore 2.15 apo 513.85 euro. Pedagog psikolog 2.2 apo 525.80 euro. Drejtori i shkollës së mesme 2.7 apo 645 euro e 30 cent. Drejtori i shkollës speciale 2.7 apo 645.30 euro. Drejtori i shkollës fillore 2.5 apo 597.50 euro. Zëvendës drejtori i shkollës 2.3 apo 529.70 euro. Edukator 1.90 apo 437 euro. Të nderuar shikues, këtu shkëputemi me kanalin e parë të RTK-s, vazhdojmë mbledhjen e edicionit me lajmet e tjera në RTK3.
Ranglista prestigjioze e universiteteve botërore Webometrics, e cila bën rangimin e institucioneve të arsimit të lartë në 2 periudha, janar dhe gusht, ka publikuar rezultatet për janar 2019. Në kuadër të vlerësimit është përfshirë dhe sektori i arsimit të lartë në Kosovë. Në bazë të rezultateve të publikuara, Universiteti i Prishtinës dhe Kolegji AAB prinin në Kosovë për nga prezenca, publikimet dhe ndikimi i tyre në web platformën ndërkombëtare. Në 10 e parë të rangimit të institucioneve të Kosovës, nga institucionet publike hyn edhe Universiteti i Prizrenit, Lajmi i Mitrovicës si dhe Kolegji UBT nga institucionet private. Të nderuar shikues, ishin këto të gjitha lajmet e orës 8 në studion e hapur. Do të flasim për greven e kirurgëve, e cila po mbahet e pavarur nga organizimet sindikale. Do të flasim për kërkesat e kirurgëve, sa janë të negociueshme ato dhe sa po pësojnë pacientët. I ftuar në studio është Rifat Bajrami, drejtor i kirurgjisë abdominale, si dhe do të kemi lidhje live nga Kuvendi i Kosovës, ku kirurgët të kryesuar nga Arbërmorina, të cilët do të takohen me përfaqësuesit e Komisionit Parlamentar, dhe atje kemi Trendelina Ramadan, e cila do zhvillojë intervistën. Qëndroni me ne pas pak, studio e hapur.